Η κυρία Έλενα Κοτσάκη. Έλα εδώ να μας τα πεις καταρχάς, κυρία Έλενα Κοτσάκη. Λέει εδώ, έχω πει ότι η Ελλάδα δεν έχει ελληνικό πληθυσμό. Λέει ότι το 1821 τους Τούρκους δεν τους ποιος Έλληνας λέει τους πολέμησε, ούτε ένας λέει Έλληνας. Παναγιώτη Ψωμιάδη, σ' ακούμε. Τώρα σας έβλεπα. Shiko, ai gazetarë është i sëmur psikik. Ta themun që kam jetuar 20 vjet, po, është me probleme mendore. Dhe nxjerrin bëj gazetarë televiziv. Po, po, dikur ka pas bërë një gjysmë emisioni, kështu që merrej me skandalet e futbollit dhe u lërinte me fanella të ndryshme. Nuk është njeri serioz, por për sa i përket kërcënimit që thotë Elena, unë i kam përjetuar vetë përpara teatrit në tetorin e 12-s ku do më thëmë donin të më ndanin mishin copa-copa, kur kërcënuan prindrit e mi e tjera e tjera e tjera, si eshtë unë i shpëtova vrasjes, nuk e di se kam një ëngjëll lartë që më mbron, po përsa i përket kërcënimeve, duhet të shojmë, unë jam dhe akord me atë që tha Kaçmiftaraj, përsa i përket e mërtimeve, kush quhet grek, kush quhet helen, çfarë është kultura helene, kush janë grekërit e sotëm, dhe si është bërë helenizimi i arvanitasve, i slavve, nga politika ekspansioniste të cilat kanë dashur dhe për të mirën e vendit vetë, kanë dashur të zgjerojnë popullsinë, po ashtu në të njëjtën mënyrë ne e dim shumë mirë, nuk është larg sistemi i diktaturës para 90-s ku shpesh herë tek minoriteti nuk lejoheshin të vendoseshin emra grek.